Kundështarët tuaj në Partinë Demokratike, si Basha, Alibeaj, Tabaku dhe Bardhi, reaguan në blok duke dënuar aktin që ndodhi ju sot. Sa sinqertë e gjeni reagimin e tyre? Nuk kam në një asiloj, ty është problem i lidhur kryeput me Edi Ramën. Doan me faktohet çdo gjë. Unë është Edi Ramë, s'ka lidhje me askon tjetër.